Nëse deri tani procesi i drejtsisë ka qenë i kapur pra në një farforme dhe është përpikur në përmjet reformës në drejtsi që të largohet kjo kapje dhe qytetarit më në fund të jepet drejtsi, gjatë tyre 6 viteve, qytetarët kanë përjetuar një të mertë të vërtet në dyjër të gjykatave mos arrojmë parimin që drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. E përmëndit e sotë ambasadorit, pra, pa. Që do sotë që një seancë gjyqësore, në gjykatën e rethi gjyqësor tiran, ose në gjykatën e rethi gjyqësor durës, pra, ose në gjykatën e rethi gjyqësor fjerë, pra, ku numri i popullësis është shumë i mathë se sa numri i gjyqëtarve, një seancë nga tjetra shkon nga 7 dheri 9 të muaj. Pra, një seancë gjyqësore nga 7 dheri 9 muaj. Dhe me hartën e rejë gjyqësore, pra nëse deri tani ka qenë shumë i ngarkuar, tani do të jetë e kolapsuar. Pra do të jetë vetëm një gjykatë apeli në Tiranë dhe gjithë gjykatat e apeleve të të do të mbyllen, pra 5 gjykatat tjera do të mbyllen dhe gjithë sidomos për masat e sigurimit. A i që është arrestuar në Tropojë, ose që është arrestuar në Sarandë, do të vinë në Tiranë. Dhe tani sistemi i drejtësisë do tjetë i kolapsuar. E qartë, jo para se të kalu në reklama. Ladi, se folën për